moment bu... që është ndoshta nga më të rëndësishmit për shkak edhe të dramaticitetit që ka. Nureddin Dumani hoqi një pllakë dhe zbuloi një gjerisë të tmerrshme. Edhe të frikshëm. Me thënë, para e madhe e paguar nga vlera të ulta për të vrarë njeriu në zakonshëm, deri vlera të jashtëzakonshme të mëdha për të vrarë njerëz të rëndësishëm. Nga bota e krimit, por ndoshta edhe mtej ne nuk dim, nuk dim të themi, çfarë po ndodh me Nureddin Dumanin për përveç që ka bërë kaq shumë krime, vrasje dhe di kaq shumë krime. Ç'kemi të re? Në fakt ai duket një personazh me të dhëna shumë të mira për të qenë i reporter. Se ka mbajtur shumë shënime. Ka mbajtur blog, ka mbajtur shënime të shumta. Ka mbajtur mend, ka kujtesë, është në gjendje të zhvendosë ngjarjet, të bëjë të besueshme. Se ka njerëz që mund ta dinë ngjarjen dhe ta tregojnë. Ore, ka marrë një ngjarje dhe e tregon. Po, qartë. Po e bën të besueshme, mënyrën se si. Po, ta bën të besueshme. Të duket ta mbush mendjen. Dhe kaq pak reporterë që kanë Shqipëri, thuaj. Tani, ai çfarë ka bër deri tani, si e shofu? Nureddin Dumani sigurisht për mua na dha një shikim nga brenda të asaj që ne e flasim çdo ditë. Pra ai na solli një po hy tek termat mjekësor, pra në qoftë se ne e bënim grafin e asaj që ndodhte, ai i ka bërë skaner. Dhe na dha një mënyrë se si funksionon. Sigurisht ka shumë gjëra bota e nëndhëshme që e quajtë atë, tani ka dalë sipër, por ai na dha një këndvështrim se çfarë ndodh aty brenda. Sigurisht që ai ka bërë një shërbim opinionit publik për mua, sepse duke folur kaq shumë gjëra, duke përmendur kaq shumë emra, një pjesë mirë e këtyre janë zhdukur, janë larguar, kanë marrë masa, ruhe, nuk i shohim rrugëve siç i shikoni më përpara. Janë në pritje çfarë do ndodh. A do arrestohet? Për shembull, un isha në jug dje, edhe më morën ai në qytet, më thonë, "Ore tha, ka thënë që për ne ky i thashë unë vllajësh aq i madh kapitulli, sa ne nuk po mbarojmë dot ato që kemi lart. Kur të vim te ju do bëhet nami, e ho? Dhe çka ka thënë Nureddini? Ajo një nga elementet për shkak. Ai ka dhënë, ka treguar disa shifra për pazaret e vrasit. Që këta të niklisin për mend Klodi do të jenë çmendur, do jenë acaruar. Se kja e ka ngritur pazari shumë lart, ai thotë janë paguar kaq lekë. Ndërkohë ne e dimë që këta të vrisin për hiç gjë. Dhe ai duket sikur ka qenë, ai ka bërë blek, këta të tjerë të kanë ngrënë kop, pas kanë vrarë njerëz batjava. Por nga ana tjetër ai na shpjegoi që shuma kaq të mëdha parash, u flitet 50.000, 100.000, 200.000, 500.000 euro, 1 milion e gjysmë të gjysmë më vonë tjetrën. Pra, kush mund t'i paguaj këto? Dy mundësi ka. O do t'i paguajnë këta të kokainën, se këta i kanë të para, ajo sjell para për një kohë të shkurtër, sasi të madhe, ose do të paguajnë të korrupsionit ta me kostum kashmiri, që folëm ne të tendrave. Pra, vetëm këto dy drejtime mund të paguajnë kaq shumë. Dhe Nureddini na ka treguar që po, është paguar kaq shumë, funksionon në këtë formë, ka treguar se si ka ikur policisë, se si ka ikur institucioneve tjera, se si ka lëvizur lirisht, si rinë e Kosovë, hindë e Shqipëri, bënd e vrasë, e nikë prapë. A i tregonë si kur në këtë vënd, në si kur a qenë pushusu, ka hyrë, marrë punë dhe i. Dhe ka bërë vrasin, do më thonë të duket një gjë kaq normale, kaq e thjeshtë. Po, sigur jemi në një rëndë këtë. Sa ti e kupton se sa i do më thonë, gjë e parë që, që më shkoj mua mëndje, ku kam ledzuar ato deklarimet e ti, ishte, ore, sa të rezikuar që në kemi. Qartë. Klodi, edhe te Dumani, dhe ndërkohë, një pyetje që unë të kam bërë dhe një këtë në studio, po da përsërit, pasi të thua është fjallë për Dumanin, në që kemi në gjithëre, pse u acarua spaku me gazetarët, kemi në gjithëre, dhe kërkoj të mos publikojnë me dëshmitë e Dumanit. Ju jeni dy gazetarë që keni nëzirë dëshmitë të ti. Jo vetë. Po do ta shpjegoj dhe atë. Me 100 gazetarë nuk kanë zirë, ti je nga më kryesorët. Atëherë, tek... Jo, thjesht dëshmi. Atëherë. Ne kemi marë, do më thënë, kemi përdorë dëshmërinë, dëshminë e ti, për ta lidhur me ngjarje që ne kemi trajtuar më përpara. Atëherë, zoti Rakipi, për mua dhe për Artan Hoxhën, shumë nga dërrëfimet e Nureddin Dumanit nuk ishin asgjë e re. Dhe të po të ndalemi këtu, ne ishim marrë me ngjarjen e Emiliano Ramazanit, të Regis Runajt, ngjarje të tjera vëllezërve Haxhia, miqve tyre Dorian Shkoza dhe Angjël Avdia, për të mos bërë një listë të gjithë të atyre çfarë kishin ndodhur. Dhe në një farë mënyre ose ngjarjen e masakrën e Bradasheshit ku vra Endrit Alibej me xhaxharin e tij dhe një shtetas turk, vrasjen e vllajit të Taloçelës e tjera me radhë. Dhe e kishim të qartë ajo çfarë kishte ndodhur, pra dinamikën e ngjarjes, personat e përfshirë e tjera me radhë.
Më herët unë qa bërë lajmë që Dursi kështë shpallur Talo Qele në kërkim dhe Nureddin Dumanin për vëllezrit Haxhia. Mënyra se si e solli Nureddin Dumani, çfarë na dëshmoi? Na foli konkretisht, sepse për shembull, mbaj mend që në studion e kolegut Fevziu, kur un kam folur për një nga ngjarjet që kushtonte 200.000 euro, një zyrtar i lartë policie hyri në linjë telefonike dhe tha zonja Lala po thuaj gjëra të pavërteta. Çfarë na tregoi Nureddin Dumani? Që në Shqipëri çmimet e vrasjeve shkojnë nga 50.000 deri në 500.000 euro, apo 1 milion e ca. Na tregoi që në Shqipëri është shumë e lehtë të gjesh një vrasës me pagesë dhe ta kontaktosh, ta pajtosh dhe t'i japësh parat dhe ai nesër të kryen punë. Pra, me shtresa. Dhe zakonisht zoti Hoxha në verë ndodhi në Shqipëri, ndoshta edhe në botë, po ndodhi shumë vrasje. Nga temperatura po çfarë? Se vinqirojnë dhe llogarita, nuk e di çfarë bën këtu. Si ndodhin shumë vrasje në verë? Sepse gjatë verë. Ne kemi po është nga temperatura, është jemi shumë keq se temperaturat të vitit janë shumë lartë. Me statistika. Edhe të media dhe statistika zyrtare, ka dy periudat vitit që ka një rritje të kriminalitetit. Vrasje. Ku bjen sy dhe vrasjet? Janë dy momentet kur është periudat e pushimeve. Pushime në verë dhe në vjetor që janë festat të fund vitit, Krishtlindja dhe Viti i Ri. Po pse këtë dy? Sepse rritet lëvizja, vijnë emigrantët nga jashtë, edhe kriminalet janë njerëz, edhe ata e ulin vigjilencën, do festojnë, takojnë familjarët, takojnë miqtë. Gjejnë edhe rastin, thonë. Edhe ata e humin vigjilencën. Për shembull, humin vigjilencën kriminalet, ja dhe këtë se kishin. Në plazh ai nuk do vi me nuk do rrim blind. Ato dalin te shezlloni dhe. Sepse ky është problemi i saj. Kështu që në këtë periudhë në Shqipëri trefishohet, jo trefishohet, por trefishohet numri njerëzve që hynë dalin në vend. Për qendrimin e tyre së mos në ulësirën perëndimore, sepse ne aty kemi zonat e plazheve dhe të pushimeve. Ndërkohë, nëse vjen njëri i cili ka problem, do vi dhe kundërshtari i tij se do kërkojë të arrijë. Dhe prandaj në gusht, korrik, gusht, edhe mes i shtatorit, gjithmonë ka një intensitet të nivelit të këtyre lloj krimeve në rritje. Thash vjen edhe për shkak sepse kanë më lehtë të arrin kundërshtarin e tyre. Edhe pse policia atje shton trupat, ti e pe në fundjavë, a bllokohet Vlora, a bllokohet jo, po, bëj çat dush ti, do bllokohet. Po pse bllokohet? Se ka kërcyer gjithë dynja aty. Qartë. Dhe ata që ne i shikojmë gjatë ditëve të javës në blind, të armatosur, në lokale të rojtura mirë, ai po erdhi në dhërmi ose në palas, nuk ka çfarë të bëjë, do dalë atje te shezlloni. Sigurisht do ketë 3-4 shokë që e ruajnë, por prapë është më ekspozuar se sa një situatë normale. Tjetër, e ka policia më të vështirë të gjurmoj në zona të tilla, në zona të tilla. Po ku me çfarë të gjurmosh ato? Aty. Ti imagjinon ne çojmë policë. Janë më lart dhe më sofistikuar ato. Ndryshimi i tyre ylli është tek fuqia monetare. Pra, ne çojmë policë që nuk i del rroga të blej byrek dhe dhall, të vetë gjurmoj atë tjetrin atje që është po pi shampanjë dhe është në anë deti, domethënë me krudon. Ky është dallimi. Ai rri në fresk, ky shkret e këtej policë e fundit që takova dihet mos gaboj, patrull, gjë parë që më tha mam pash zotën dhe thoi mban një lek po i ke vënë. Me uniformën tani në ver, mban një lek blu. Leqi është i dalboje, është i vjetër, po është edhe e sintetik. I ngordhi nga vapa. Në sintetik do thotë i vjetë temperatura 38 ishte sot, 37 ishte sot në Tiranë, 47, 50 i vishkon atë. Ndërkohë ju dhe aman dhe aji se në avdikën tha me këtë. Polisë e bashkisë si shikoja, kishin uniformat të reja me bicikleta, me panon shkurta, por i kemë për Tiranë. Edhe panon shkurta. Po panon shkurta me bicikleta. Ata të rendit i kanë zdekur me uniforma, ku ta shikoj është ti i ka vajtë ku zëmban më. Aman dhe la eqim të do të alajmë të bluzën poshta, po këta e mbajmë kota se nuk ka asnjë qëllim. Se s'është asnjë legal diplom. Atëherë kalojmë një moment. Ama një gjë nuk e kam patur të mundur ta përtypja si gazetare. Kishte bënte me vrasjen e një gruaje. Këtë nuk e mendoja që krimi organizuar, pavarësisht se është bërë shumë agresiv, pavarësisht se po trafikon tonelata kokainë, pavarësisht se është bërë shumë i fuqishëm në Tiranë rradh, nuk e kisha menduar asnjëherë që krimi organizuar shkonte deri aty, sa të vriste një grua që kërkonte drejtësi për të birin. Kam parë burra që vrasin gratë për xhelozi, për arsye nga më banale, se gruaja nuk i bën kafe. Kam parë. Po ishte paguar kjo vrasje kësaj gruaje? Pa diskutim, ishte paguar. Po, ishte paguar nga njeriu që më pas Nureddin Dumani e bëri vlla gjaku. Kjo ishte e tmeshme. Këtë nuk e kam për ty për dot si gazetare, sepse i kisha parë të gjitha, besoj edhe Hoxha bie dakord këtu me mua. Ne të gjitha e kishim thënë në një formë apo një tjetër. Ne kemi dalë disa herë përballë njëri tjetrit, kemi nxjerrë detaje të tjera me radhë. Sa i përket SPAK-ut, ta kam thënë dhe më herët në emisionin e mëparshëm, nuk është një gjë e re.
në 10 ngjarje ose hetime të prokurorisë, ne kemi patur urdhra të tillë. Nuk është detyra e gazetarit të ruaj sekretet e prokurorisë. Ai urdhër ju drejtohet vetëm atyre që kanë për detyrë ta ruajnë sekretin. Ne si gazetar kemi detyrë ta gjejmë lajmin, ta konfirmojmë dhe ta bëjmë publik. Kjo është detyra jonë. Dhe SPAK e bën për 1000 interesa. SPAK, përpara se të merret me gazetarët, mendoi që duhet hetoj nga doli sekreti. Jo vetëm këtë rast, po ka patur 10 raste tjera. Sepse ne kemi patur, nëse ju kujtohet, për Gërdecin kemi patur urdhër për ndalim publikimi. Kemi patur për 339-ën kemi patur urdhër për ndalim publikimi. Kam qenë njerëzit që kemi marr bashkë 5 urdhra, 6 urdhra, nuk e di sa kanë qenë atë kohë. Kemi për Nureddin Dumanin. Ai urdhër nuk ju përket gazetarëve. Çështja është që gazetarët në rastin konkret, në momentin që mund të paramendojnë dhe ja po ju jap një shembull nga puna ime, besoj tani kujton rastin e biznesmenit Rushdi Hoxha që u mor peng dhe u zhduk. Ne kemi qenë një grup gazetarë që kemi patur informacion mes tyre dhe unë dhe e kam bërë lajmin me 10 ditë vonesë, sepse nuk doja që personit të bëhesha un shkak që personi marr peng të vritej. Më kuptoni ju? Pra ne duhet kemi këtu kujdes dhe e dyta, lajmet duhet të jenë të konfirmuara.